Kujena, babi, se u përzike. Oh, mirom patriota, mirom patriotesha. Apshtuta, jeni mira. Halakom, babi, ku bo. Halakom, politika, halakom në medjat, babi. Se cili pari, unë i pari, i pari, i pari, i pari. A, ma, babi. Edhe sonte prapë dhe një tjire, që dole matë, babi. Ju matë një nxedhe dhe në pëmatë me People Matter, jak. Edhe të shuim, ka jemi, të kemi, se dojna mu bohor të adresi të anë. Me numra, patriota, para lufte me numra. Mas lufte, në kod luftës me numra, e një numra, mas lufte me numra. Jo i ka numra, jo si ka numrat. Jo i fitë 70%, jo këta s'pivotojnë e të këpivotojnë. Dojna musil, rrëth numrit, dhe s'ka rrëth numrit. Po interesant, kur vim punat e numrat, në povardojnë alome si më fukarem. Si shuzni, si popull, babi, fukare. Këta flasim për numra, zhës ka rrëdh numra. Ana, babi, jetojnë amin i shuzni, ku krejt elita, intelektuale, politike, mediale, akademia, zhës ka rrëdh numrave. E shudia me e madhe, me 1.300.000 njerës, populli ma i varfën. Qa me thonë? Qa me thonë? Vesmë janë nisë me rajtë dhune, babik, së më kam e të kruzit jetër, babik. Jam janë nisë me livdu, babik, e këni po, se cili e ka nisë me livdu, për para o ka një farë marë, bërbur, u ka një farë skusje, më janë nisë me folë për vetë vetën, unë e kështu. Babik, më në brëse marë është me livdu vetën, lene li të livdojnë tjetë, të vjushojnë tjetë, adin, nuk o mirë me livdu vetë vetën. Por po, jë mësjet, patriota, abe zhëni mësjet, i kum hi vetë sot karate, babik. I kërkoj falje kacit të këtyne, babik, vësja me bo, që shtur të senza. Shmeher linë se nuk bosh, babik, vetë, bam, bam, bam. Ma miro, babik, mësjet vetë dhe më rru vetë, sa me tru tirtë. E si do mos që shpoflitet, me bo me na i dhe në herë të rrumje, si u shdinë, dë, që 20 vjetë që na kanë rru, na kanë lomë panel, babik. E se s'dita për neve, më nuk mina me dëru, babik, na faktikish na ena si elitës dhe si shresni, dërujna, babik, jena mësuna, buke, kryp, krelona, miduqa, mësujna, babik, adin, dërujna, se kem problem. Qethe të vispoget, na ka nërë deri stash, deri nash, ma s'ki s'ka, ma vese vashtem në nëmarë, babik, edhe shkum përlesh. Sinë se në shpërdhëm, bofëshme na i edhe njerë me na sedhë, qërë na kanë sedhë që 20 vjetë,
patriota. E zes dita, s'ka med mo. Vestesha na i kalonu, babik. Nëmë citohë dhe citohë shqishtë të kartelave, kreditave. Nesë një falë në dërime lëdia pjekë, si se ujtë se më dohë ma jeshëm, po për ndryshë, babik. A, e zes dita. Por e zja, qëfar kemi të re? Kush është? Presidenti, qa ko, po, a vej, qa ke në presingë, vërë? Po, president. Alo, president. Alo, me mrama. Ve sa kem president, në presingu, tu ta burë, qa puna, qa me dimu, qa ka ndodhë? Një kur jetë e ku marru, është me zë? Që e po shona, që e po këshyri. E, mërë president, të këmë thonë o burë dhejët, kuleta du të miru që i sytë e balit, pote, spote, kuletën du të miru i do burë dhejët. E zgjeta. Tu pas ka vjetru, po garant. Tu pas ka vjetru, president, po garant, diki ja si kuletën kështu, që ushtojnë të na me ta ka blinë e farë milionerit, dhe me këmë ta blinë milionerit, kuletën të mushët me pare. A është që kjo, president? Po së jo vetë. A është që kjo? Kësërë, jo kësërë, vetë burri dhe, më sujma sa ne, i s'kam të qepë më marë përgojë. Po, po, që kjo, pëse... A ki dilema? Që kjo është? Thotë të pasmi e shkretë. Ha? Thotë të pasmi e më dhëmë. Pas ka marë busi. A po kanë të qëmë njëri primitiva? Jo, vesh, po thëmë thotë të pasmi e burë. Po ti dhe se nësë mojë kur zonë thotë. Kjo dhe si u ligim që të thonë. Si po thot, po të thomën e pas këtë vatën, janë isa më shqetsu. Këtë isu në më shumë edhe me varjuta me... Jo, që, gom, ja, tje di që më njëri shashtis, burë dhejtë. Nuk më jemi po njerës të shashtis, babik, me metë keqë. Që, për kafe, burë dhejtë, edhe pse s'ka kafe, tash, e di që shvjare e ki obligime, që. Që? Këtë ndirë shumë. Nuk është tendencë. Nuk është tendencë me të korruptua në esensë, 20 euro për dhejtë, po më dhimë të burë me ta po kuletën fatë. Për bërë, bërë fatë asetë me të pasë diku ke? Ja, jasë, jëmë konë së të këmë po, serisështë, jëmë konë nalë të fizicikare. Për bërë fatë asetë me të pasë. Po, ja, e di, po se qashtu s'ke kjusë me edhe i prezident, që a me bo? Ej, thotë e pasë ke kuletën. Po ta shtë regova, nuk jëmë njëre për me tjetë me mojtë kuletën e mështë. Po normal, ti punon me kësi, me bitcoina. Ta kuleta shërben veç tre teknik. Ti me bitcoina me Ethereum, a kini evolu o pa bikju? Shumë vërte. Perfekt. Përderit shumë, si ti ke kalu. President, krymi ki, të unë i ki kuletën, a me ta prusonte, ku me shu kujna me adhon? Te edhe, kujna me shu kujna me adhon, kur vjen e merë, ku kështë i dhe gjonat. U kry. Falenderit shumë, president, krymi ki, të unë i ki. Falenderit shumë dhe shpe. Por i zhja n Pelip Kuletën, mjallon profesorit, mjallon kjoj presidentit. Së mu i mjallon këtune të letë kësë babik, se këta e kanë hasëm presidentin. Shfar e në këta, shkojnë jasë kjoj visë për i nati. Se su në durojnë këta presidentin, letë këja. Profesor? Me doma. Qa po më thujnë pyrës që i s'po insistojnë me marë Kuletën e presidentit? Që s'po insistojnë, për s'ka mi marë ti Kuletën? Po e ka harru njeri, nëse ku më prek, e ka harru. Po e ka harru njeri më lutit dhe ndërë ma kuletën, nga mora kuletën. Profesor, sun t'adho kuletën, jasë që i vetë kuletën, nuk mund t'adho. E jetë kuletën e jetë dhe mire jetë. Ja, jo, nuk mund si ujtë LDK-së, nuk mund i me duru kështu hashimin e sfarë e inë ju i hakmirë dhe në kuletë. Nuk mund i president, duna me jasë u vetë me dorën temë, jadhon kuletën. Nuk jasë që në ti vetë me dorën tonë, jasë që në me dorën temë. Ja, jo, profesor, smuj t'adho, kërpi fali. President, jo konsensual... Ma ka thonë kur shkëm thonë, shëfë edhe të duhet? Gjitha të akuzë e këni bo njerit, sun besoj, nuk muj, është kuleta, është sen i ndjeshën kuleta, profesor, sun t'adho, jasë që i vetë, profesor. O Hashim, o Hero, gjithë Kosova ty të do, o Hashim, o Hero, gjithë Kosova ty të do. Ba diova, nuk ju besoj. Ja jo, këtu visë që keni ju misi t'i syve këty në ishë PDK-së e PDK-së, se ju nuk e dëni PDK-në as Hashimin. Nuk muj t'adho. Nuk muj, jasë muj, smuj. Smuj ish. Poshtë që da një kodhi. Ani poshtë, që a me bo buri vetë. Dhejt, jasë që i vetë. Kjo shonë që ti kemi aprekdore në hoshës. Ti me kuletë, unë i kryva punën, ti me shku, mi adhonë hoshës kuletën. Profesor. Edhe me ty i kom një dy lafe. Profesor. E kam një. Fol shkut se... Fol shkut, profesor, se duna me shku në marketing, e kom glau konjufsen, e du me shku në marketing. E kom glau ukun, pasaj. Nuk pe një. Nuk me një, okej, s'kam këtë tirë, s'ka është problemi, s'ka mu imet një mu? Pse nuk më ke nëminu dhe mu për svit? Qysh? Pse nuk më ke nëminu dhe mu për svit?
Mu qe tha, për jo, bre, se nominoj politikanë, no, babik, jashtë politikës, jashtë buzjuvonë në sekserave. Ja, ja, kjo është sfidë për klasë punëtore, babik, ju i keni ata berberat, ka 100 euro, që ja prejmë flokët. Jo, babik, kjo sfidë e karantinës, klasës punëtore. Ja, nuk mu, ja, zbon, zbon, profesor, fal shkurt, që kam këthirë, që kam unë e bëndi mundosti? Ves kom sirë me të fazu se qështë ta kom rëzu se verin me 2-3 atë qasë, kom e të impresu krejt njetët e mandamentet konstituse. Do me thonë, për do me ndryshu dhe konstitutin, hajrje doftë. Kom, gjithë kom ndryshu. Mirja bënë, sytë vishkrymi, mirja bënë, qka do me bo, qka do me bo me konstitut? Qfar ndryshimi, shpër vesë që do me bo krymiste me, qka? Unë i kom pionet e mija, i kom metodat e mija. Qka do me bo? Po thom, unë i kom pionet e mija, i kom metodat e mija. Po qka do me bo konkretisht të burri dheut? Këte po do me ma zvullu pionina? Po kallëzon, ti po thu du me bo ndryshimi konstituse, ne po thonë, qka po do me bo ndryshimi konstituse, qka po do me ndryshu bur? Po, mund ma për shemëll dhe me bo që kryeministri me po drejt me zgjedh personalisht presidentin, ose janë asjeltas. Po, tjetër? Me pos drejt vetë presidentin me zgjedh krye parlamentarin. O, oh, bravo, do më dhonë, po do mja bort këtë kompetencat presidentit, bravo, mirja bon. Mirja bon, po tani, mirja bon. Mori me sa bretëm, sa t'ju nxon do t'ju torturej. Po pra, ma mirë është vonë me ku marrë vërë si hasha është baba dhe mretë, se sa avdin, ma mirë vonë se kur, po vete, po mirë e ki. Po, tjetër, kjo sa pëmë dore. Tjetër, qëfarë ndryshime kushtë e tu, se mësë më thuj që keni me këthy flamurin Dardan, Dardani, se me këthy hymnin, kur karo kushtë rinjë në Kosovë, se jak një njës prej mas njuf dhe babi, pesu dhe ki prej në lova. Apo me di që, je, po qasë kë flamur Leona, nuk ho, unë e këmi pru flamurin Dardan. Edhe mi shpall njuf t'kines, apo? E në kines e kuptuat. E servis, babik, api shpallu më luftë, mas t'i bëjna këto ndryshimet kushtetuse, me shtina në kushtetut, që te, Beograd, babik, deri nish, hajt, dajt, deri nish është e jona. Edhe faktikisht nuk on e jona. Nuk është nevoja mund zetër, për fillim, një e pak më dodi, ma but, drejtë të gjona, gjithë ka bjën vendin e vetë, në t'i të reshën për një qinë sitë mirë. Mirë ki, profesor, në sotë se në mund zetër, në sotë se... Që shë për të vasë dhe gjallë, ty të urej, shpjetëri. Po që a kjo burë me mu? O të urej, o burë, o të du, bre, nuk du, a di që s'du. Po ti më urejnë, unë e du, o burë dhe, unë nuk e me ojtë si du. Po në du ty, po të Po unë e të du o burri dheut, unë e du me zi shpirtën. Ua dhe kamë në mona t'ju rej. Ani, profesor, vështë kemi ropi shmonin, vështë o për thëmë, kemi mlutë. Ka marë po, kemi mlutë, për të adho besën. Vafshën e djallë. Vafshën e djallë, profesor, s'ko kemë të hisë. A po ki temperatur, e e kush, për? A pe dënë kulletëm ja suashës. A po ki temperatur? A pe dënë. A më të po ku e pejnotit. A pe dënë. Ja s'pedu hit, s'pedu kur e kom posë nga t'kudjet t'i shekon kërkot. Mere qëja, mere. Qëre, fotografi në kuje kota t'y, këshëre. Mere, qëre, op, ik, kafe, ik, jo mërë përësar. Jo, profesor. Zotit vro. Moj me shëpër, zotit kom me vro. Moj me shëpër të mështë. Mosëm nëmë, profesor, se... Kur si ka vro... Zotit vro. Kur zotit... Kur zotit... Kur si ka vro zotit dëdove që nënë me djetë, na e këni pisë gjokën në pandurë, babik. Jo, vre, babik, së më zonë kur zizë, jo, vre, babik. Bili, unë e menej që... Bili, profesor, unë e menej që me bo me dhemë, na i politikanë Kosovë, më shortë gjithë të ardhile kundër ta, gjithë t'i ki punë ma mirë. A vëdhin? U bësh për operacion e unë që lukë sa shefi sotë. Profesor, natin e mirë, profesor, s'ko ke kërka sonte, s'ko ke në... Mojna, sa pas, ej, të urej, shpirtresht, të urej, ajte i kjo. Urejmë, profesor, hisë so problem, urejmë, tonat, hisë so problem, profesor, hisë so problem, tonat, natin e mirë. Rënjohë se qoqi. Ani, për profesor, rënoft, natin e mirë. Rënjohë se të zërjera. Rënohë, profesor, kejtë rënofshi, falimderit shumë, profesor, natin e mirë, profesor, natin e mirë, profesor, falimderit shumë. Natin e mirë, profesor. Porizia, kone kemi lidhën tonë telefonike? I kemi dhe 2 minuta, 3 minuta, për me shku me marketing, për më këthi me glauk në studio. Kone kena, patriota? E kemi shefin, lidhën me shefin. Qa mi thonë o buri dhevët? Burë... Ta për dëkja kanë metë asë mishë, asë peshko burë, këne nga pëthojnë, jo nuk bom pjesë e qeverisë, jo nuk o mjenë me shkunë zxedhe, që mi thonë? Minova, shëf. Për shëndetje. Nderima dëvevët. Nderime. Krejt, okej. Mësë të aprisht në i kush? Jo, krejt, jo, gjithë qashtë, okej, okay. Shka mu i me të një mu, shka? Mësë të tëtë në i kush?
I sa burisht nërvazu e burit dhejte, ka rruha shakuletin në presin, ja mora, ja shtina një 20 euro se funi mujtë, si përgjët s'ka dollë roga, alo, jo kreditat... Ale mjere qëmë, mës ka vërtit pa jere. E, jo në kam bojnë problem, profesori Isa, për të ta ma mu se ja shujem në LDK-ja, për në sybesej LDK-së së babik, se këta e në armist për betun t'jujt. A më se interesun për pranin të nekër t'im falje? Po, këta e në armist për betun t'jujt, zotë Veseli, nuk mu i ja besu në kuletën... A më sotan në kërku falje? Nuk mu i ja dhone kuletën e Hashim Thasi mi ja dhone dorën e LDK-së babik, se këta e nuk ju dërojnë juve kështu. Merë, ngam, të edhe që du. Po, qysh mi ja bo punën? Të edhe që du shëm. Qysh mi ja bo, krejtë më dëni ju mu. Krejtë më dëni. A e dhume profesorin, a? Qysh? A e dhume profesorin, a? Po, me mdash babik, vesu në kumet pa shpi marion. Babik më ke lilon, kësë të buri dhevët? Biznesit për mleni mi... Firmi jo... Servisi i mrekulushëm. Hmm? Je i mrekulushëm. I mrekulushëm, babik, me fjallë. Leni fore, babik. Palem për dalë se kulek. Pëmdo këtë dhe këja jënë avancu, babik, ka marrë teknologjikë si high level. Po interferojnë. Po në angojnë, dikur të shënë më rrujnë, më së falin si të njënë shiku, kadria, ta shpë të mënë, rrujnë, më së falin si të njënë, i sajnë dhe këja, papik. Njënë të fisniku, përveç, fa sinceresht. Shef, kretë është okej, sonë dhe gëmë blaukun, vijon, qashtu i shërë më varesh, kërdi këna me bo, kërdi ku me bo, së të shëjpe. Okej është? Jemë rekullushëm, sinceresht. Fa Mas ju shmanë grubit se je shoj mrekulushën, je shoj pagabushën. Rënoft Kadri Veseli, rënoft PDK. Rëna! Falem dhe rekshëm. Rëzija, s'ka shtë të ndodhë, po më interferën zoni profes. E... Fidan? Po, zoti Veseli. Apo mi? Fidan? Po, zoti Veseli, rruju se jënë të nga përzullë e DK-ja. Jënë të nga... Tjeni se dushëm. Jënë të nga përzullit dhe këja, profesor. Zoti Veseli. Qa e duba, qa e kim plan me bo? Kur zhë, që me shku me marketing? Me shku... Që... Rëzija, në alë një zonë. Zoti Veseli, a i një sigur që jeni vëzvet, që jënë të nga përzullit dhe këja? Po, vëzvet, të edhe. Normal, vëzvet është. A për një? Zoti Veseli, ma ke një shtru i stash dhullumi në burdhevët, s'pe di jajmë të nga përzju... Se qa nga ndohë, fika e qave, kush fëtë aprish? Po interferon në zoni... Unë gjefë këmë të aprish. Kush fëtë aprish? Alo, Fidan? Unë po foli me juve, unë pja boj pyti një juve, po mjenë përzizja për një profesorit. Kësë fëtë me të ati, kush kime fëtë me të ati? Jënë të nga përzhub, jënë të nga, a je vëz vetë, me kënë je? Vëz vetë! Po nga përzhub... Në shumë gjithë kome najtë me të ti kurë, shime mujtë me najtë me të ti. Fidan! Po nga përzhojnë, zoti Veseli, du të me shkurë gjënë të shumë i marketing, go Fidani, po nga përzhojnë. Nimi... As në Marse, as në Djel, kalla pikën dhe u
mirë në pot, kur e di që kam shumë shumë, nuk ka lasmat një se kje, kur e di që shumë të mi. E ati e mos rivet, rrim së pashku net për net, shumë të shumë që ti mirë pres, nuk jaq ko që mdej më njës, shumë të mi, unë shumë i du, e ata më shumë e doj, nuk ka që që ne në ndonë, që ta gjurat pashki për, shumë të mi, unë shumë i du, e ata më shumë e doj, nuk ka që që ne në ndonë, që ta gjurat pashki për. Jemi këtu në studio mësafirën për sonë. Mësafirën për sonë të kemi ministrin zotin Glauk Konjuca. Mirova zotin Konjuca, mirë se erdhe në emision pas zytë saj kohë, për një që po ministrë, problem buri dhe kretë si po boni ministra problem, zotin Konjuca. Doa të shprejt një atë në timë publikisht. Mirova ma Fidan, te nuk më nëshme besu diqka. Nuk më nëshme besu në që këtë studio nuk kom qenë ende. Të unë jo? Këtë tren që e këtë. Ep, jo, s'pëdi po, jaj, nga ka në studinari. Qëka ndodhe, nga kemi qenë të pandashëm dikur? Qashtja, përgjësitë shtetënore janë bëjegi të rana dhe, ju kuptoj diri dikun. Po ka shumë punë. Po më destia është në bitë gjitha. Nuk do të me të mungu kur? Lëk, po du më këtimin e jertë të pytja parë, sënë të ishte presidentin prisin të leo të verati dhe ulshun në komente, presidentin në komente ndaj një liderin subjekti politik, për dhe risaj përfason unitetin e poplit, dhe gardian në kushtetutës dhe fjallës lira, i dha kualifikime politike. Duke parasqit fjallët, cëllat dikur jenë thonë nga Lëvizja Vendosje, a i tha dikur Lëvizja Vendosje, dhe Vendosje ka propagu bashkim kontar, e kanë qytë flamurin lara-lara, për dhe risaj kërim të akum Albin Kurtin, i kom propozu lizin për referendum, nuk ka pas asë koncentrim për këtë punë. Si vërësën një deklarat të tilë në presidentit, kur jep kualifikime për subjekt të lider politik. Po të fillojmë për referendumit. Referendumi është një qështje për cilën është kujdes shumë plani atisarit që Kosovës me i mungu referendumit. Dhe më thamë, që shkur është pol pavarësia Kosovës në të cilën u brenda shkru plani atisarit në formë të kushtetutës të Kosovës, në pjesën matë madhe të saj, jënë kujdes që në shumë aspekte me cungu këtë vulletin e popullit edhe sovranitetin e plot. Pra, plani atisarit në ka siel që shpo të kujtojtë aty një pavarësi të mbikëshyrun, të kufizume, jo një pavarësi të plot. Mirë po, plani atisarit kam betë brenda kushtetutës tonë edhe shumë klauzola, dhe më thonë, që jënë përfshi në kushtetutën tonë, fatkecështë egzistojnë ende. Edhe mënyra se se ja kanë konstruktu edhe vetë procedurën e ndryshimit të kushtetutës është pak problematike. Ti e din që do të deputetet sërbë më pajtu që me ndryshu kushtetuta. E ata në këtë formacion që shënë të listë sërbe dhe këgjët të kontroluar për Beogradit, nuk pajtuën kur në atë aspektin që Kosova me forcu subjektivitetin e vetë dhe me forcu këtë sovranitetin. Kështu që për këtë mund të them që këgjo përgjët si madhë është edhe presidenti Thaçi. Në atë ku, ju edhe në ka qenë kryeministër. Kryeministër u bo, le të themi... A i thonë, kesh i gatë shumë i thashë kryeministrit, mirë pa i nuk patë koncentrim. Edhe dha qëndrim i farforën politikë, presidenti venit, tu deklaru, tu i përrenë, ka uzat që këni pasë... Nuk është të hishme me folë, kështu për parti politike, për njerëzit, në kuptimin e përveçshëm të fjallës, për emrat e përveçshëm, nuk është mirë, nuk është kompetence ti, dhe të themi. A i për nga natyra, është figure cila do të me mishëru unitetin e popullit. Edhe le të themi me qenë një figure cila letësën në kotë krizash. Por ne e dim atës si personi cili jo vetëm që vazhdimisht ka jetu pej krizave, por e she një rol vendimtar, pikërish kur janë momentet të tila, të tensionimit,
kur qeveria nuk është në kapacitetin e vetë të plot. A i me zisë ka prit që qeveria mos me qenë në kompetencat plota dhe që koalicioni qeverisës mos me funksionu, kjo mes vetëvendosjes edhe lidhjes demokratike të Kosovës. Njeri u maj pikluar atë ditë kër është bërë koalicioni me tre shkurt ka qenë, kër është votu faktikisht qeveria re, me tre shkurt ka qenë vetë prezidenti Thaçi. Edhe nuk ka prandaj asgjë që më bind, pra që nuk është ashtu se pikërish kur ka ndodhë mocioni mosbesimit, kjo ka qenë personi ma i gzumë në Kosovë. Pse, do më thonë, urdzu kjo qeveri, pra pse kaloj mocioni mosbesimit, dhe ndonë se sonte e mohoj që ka pas drejt për drejt lidhje edhe ndikim në këtë që ka ndodhë, natyrisht që për pjekjet e ti, do më thonë, që duke qenë na dhe shteti me një menaxhim shumë të kujdesshëm të situatës lidhur me koronavirusin, edhe punën e shkëlqyshme që e kanë bërë ministrit edhe qeveria, po mbi të gjitha punonjësit shëndetësor, të cilë duhet të përshëndetur për vullnetin e tyre, që të mos kenë orar pune, po thjesht 24 orë, që të rinë zgjuar edhe t'jenë me qytetarët e Kosovës. Ju vazhdoni, alo me besu që krejt pjesë e këtij konspiracioni ka qenë presidenti, edhe ka përgjegjësi deri te emocioni. Pse i shkut sot kur i thiri presidenti? Pse u dashnë me shku zoti Kurti, mazi të qendrimi, mazi të një ekspozimi, që ja këni bërë prej natës kur është majtë këshilli i sigurisë, e deri te situata këtu, e deri te kualifikimet e presidentit që i ka pas dikur për zotin Kurti, edhe t'i shujtë dhe njërit fostrum. Ne i kemi pas deklaratat, këto deklarata edhe në Facebook. A tërpse u dashë sot me shku të presidenti? Po, kryeministri e ka shpjegu që për gjithë shka që ka nevoj lidhur me takimet të cilat janë në nivel të pozitave, zyrtare, pra kryeministri po takot me presidentin, kjo nuk është problem, edhe a i pa të thëmë bile njëherë që është i gatshëm dhe tri orë ta ndëgjoj njëri tjetërin, lidhur me domthon sfidat që i ka Kosova dhe sidomos këto lidhur me dialogun, marrveshja e cila mund të ndodhë mes Kosovës dhe Serbisë. Mirë po, jo domthon në nivel partijak, jo sepse ju e dini që në nivel partijak kur ai ja ka drejtuar zotit Albin Kurti ftesën sekretari vetëvendosës, ajo pa të refuzuar më njëherë, sepse aty nuk ka kurfar subjekti për të biseduar. Kështu që kryeministri Kurti ka shpjeguar shumë mirë që kur është puna për Kosovën, edhe natyrisht për me fol për këto tema të cilat janë të rëndësishme shtetërore, ai do të jetë i gatshëm në cilësinë e kryeministrit që të shkojë, jo në mënyrë të parësyeshme, sa herë të thirr presidenti, sepse presidenti mund të më thirrë 2-3 herë në javë, po në kuptimin sa e konsiderojmë të arsyeshme, si që është për shambull kjo e fundit, ku kryeministri Kurti u paraqit, edhe mirë po janë temat e ndara, dhe me thonë, për çka bisedohet. Kjo për cilën ne shkuam, ishte që t'ja bëjmë ati me dije, se për qeverinë në detyrë, është i pranueshëm pozicioni si pas të cilit ajo që është ma urgjente ka të bëjë me menaxhimin sa më të mirë të krizës sa i përket infeksionit, pandemisë, e cila është përhapur në të gjithë globin, dhe çdo shtet është në një farë lufte frontale sa i përket kësaj pandemie. Pas kësaj, pasi të sigurohemi që ja kemi dalë me luftën kundër pandemisë, mendoj që vendi do të shkojnë zgjedhje. E kjo krejt pëndodhë kundërta. Presidenti pëndodhë krejt e kundërta. Presidenti tash nëso ko ka kalzu disponimin e vetë në basë statusë dhe qëndrime tina politike që është koha për një qeverisje gjithë përfshirëse. Bili sot ka pas takime edhe me zotin Mustafa, nesër do të ketë takime edhe me zotin Haradinaj, edhe me zotin Pacolli, kështu deklaroj, përmes telefonit, edhe nesër presidenti del me qëndrim. Sa mundi me besu që nesër presidenti mundet me kona ato cilë një përkërkoni, që konsiderojnë që është dëmonë detyrë kushtetuse dhe kemi pasë në kalumin kësi përvojash, edhe nuk ka me dalë me këtë prirje të ti cilë përkërkojnë qeveri të unitetit. Shiko, presidenti Kosovës nuk mund të kryoj një qeveri që është dëshiranaj. Kjo është evidente, nuk e lejën kushtetuta e Kosovës. Tash, të gjitha subjektet politike që kanë garu me këtë sistem politikë,
e kanë pranu në një farë mënyre këtë sistem politik edhe këtë kushtetut. Se poshë që disa portale po mënohen me në nxjerrin kundër thënie kësha, edhe një në vitin 2013-2014 keni thonë diçka tjetër, dhe gjani, s'ki nevoj me shku në vitin 2013-2014 heç. Unë s'poku mund t'ja sjell 3 intervistat mijat, edhe të TikTok, edhe në televizionin e juj, edhe në televizionet tjera, 3 ose 4 së poku t'i sjelli, ku unë kam deklaru vetë që me qenë se opinioni gjykatës kushtetuse është ashtu si është, neve na imponohet me dalë të partë, me dalë të partë në zgjedhje, se nuk po ka mundësi ndryshe. E lëvizja vetë vendosja arriti atë, që me dalë e para. Ta shkëta kur dilëshin të partë, e interpretëshin kushtetutën që ashtu që shështë. Ta shkër po dojnë mërdzu vetë vendosjen, pe interpretoj kushtetutën ndryshe. Po dojnë blidhet i dyti me tjertë, tërdzan edhe e marani qeveri që shdan. Nuk ashtë e mëndshme. Ne i kemi pranu këtë regula. Po të kishtë e qenë që lëvizja vetë vendosje nuk e pranan këtë sistem politik. Na në vitin 2014 nuk i këshëm pranu zgjedhjet, nuk i këshëm hynë parlament, këshëm shpallë mos bindjet qytetare, i këshëm vazhdu protestat. Po ne e pranu ma të punën që u bo ai vlani, edhe hynë parlamentin e Kosovës me qëtë sistem politik. Edhe vetëm vitin e kaluar, këtu te ju në studio, unë këmë deklaru, pikërisht për shkak gjykatës kushtetuse, na pëlqeu apo nuk na pëlqeu, lëvizja vetë vendosje do të me dalje para, zgjedhje. Se kur dalje me para, e morën krye ministrin, edhe jemi pa tjetër në qeveri. Unë kam thënë vetë në këtë studio. Qa ka këtu, s'pe di qa ka kundërthënje këtu. S'pe kuptoj. Po, presidenti për marë shumë gjithë tjilë. Presidenti dhe pëse tha njësër do dalë zyrtari është në qëndrim, i kemi po statuset, i kemi po deklaratat e ti, që bënë thiri është ku apë një qeveri si gjithë përfshirës ose të unitetit, për shkak të pandemis edhe situatës farë është në venë. Kjo le me ndyshu shumë edhe për vendimin e esër ose për qëndrimin në cilën ka me pas presidenti. Edhe ai po thot, unë jem gardioni kushtetutës, është e drejtë e jemja legjitimes që në esër me dhonë verdiktin se ka du të me shku veni. Jo, ai po thot që unë jam një lloj, le të themi, kuazi monarku në Kosovë, i cili mund me bo qeveri qysh t'ja thot mendja. Mundet me bo qeveri në qysh dënë. Dë me dhonë, tash, ai është i kufizuar për shkak të veprimeve të veta të mëhershme. Për shembull, ju ka drejtuar Kadri Veselit në mandatin e kaluar për me bëu qeverinë. E ta zëm nuk ju ka drejtuar Lëvizje Zëtë Vendosje. Nuk ju ka drejtuar fare Lëvizje Zëtë Vendosje. Lëvizje Zëtë Vendosje ka qenë e dyta. Po. Pse nuk ju ka referuar Lëvizje Zëtë Vendosje? Ne me LDK-n, këshëm shku, këshëm full me dikana, dhe këshëm bo qeverin. Këta po aludojnë të rëfana që shumë kalaj, shumë kalaj. Ministër të dërhesu dhe të shkimi qeverit të shkarku. Kjo është argumentin cëllë në këta pëdoj më kapë. A ka ra poni? Po. Ka ra poni. Kadri Veseli nuk ka dasht me bo qeverin. Nuk ka dasht me bo qeverin, i ka dhonë presidentit në zgjedhje. Pse presidentit nuk ja ka dhonë lëvizjes dhe vendosje? Mundësin. Pse nuk na e ra dhan edhe? Ne e këshëm kriju qeverin, sa ora, me lidhen demokratikët Kosovët. Prej opozitës, ishëm bo qeverin, si kur këta që përdojnë tash. Shumë shpejt ishëm bona. Pas gjithë e heqë, pse mu lodhë me dalë në gjithë e këshëm bo qeverin na për 5 minuta. Apo jo? E ti si një pas nëna, ka një kënisim kërë një pas fundimit me LDK-n. Dë më dhëmë, presidenti o kurthu në vendimet e veta. Presidenti o shkurthu në vendimet e veta. Ju ka referu Kadri Veselit, Kadri Veseli ka thonë nuk përdu mandatin, përdojnë a me shku në zgjedhje, presidenti ka thonë zgjedhje. Edhe Lëvizjes Vetë Vendosje i drejtohet, Lëvizja Vetë Vendosje si Kadri Veselit thët zgjedhje, edhe veni shku zgjedhje. Apo? Nësi morën praktikat. Po tash, presidenti e ka ushtru këtë kompetencën, këtë mënyrë. Edhe jo që e ka ushtru pëse ja ka i nati Vetë Vendosjes. Po pse këshilltarët nuk i ka ashtu që janë të dëpt profesionalisht deri aty sa mos me ditë këtë punë. Që shkon? Amo është me të vërtetë nevërtetshme kur në vitin 2019 e din këtë punë e në vitin 2020 e pas kanë harru. Që shkon kjo punë? A ju ka referu Kadri Veseli.
Kadri Veseli ka thonë jo, dojna me shku në zgjedhje, e pse me që më banin zgjedhje? Dy vjetë qeveria ke, po, pse që vetë vendosja e dyta, jepja vetë vendosis, e dyta është vetë vendosja, e kishtë tirë LDK-n, sa deputet i kemi, kaq, plus pakicat, kaq. Edhe diko në morëm, e bojnë qeverin pas zgjedhje. Po kështun, kjo logik nuk shkon. Kjo logik nuk shkon, kjo është, ajde qysh është kjo? Kjo logik është tipike uzurpatore. E pushtetit në njërë jo demokratike. Qka në softë, se së pëthom situatë jo hipotetike, se për deri sa kemi një disponim të tilë, të presidentit dhe partnerit juj, partia e cila konsideron që është e dyta, bile dhe pas zgjedhjeve ka konstituar fitoren i ujë LDK-ja, edhe pse në fushatë është zotuar në koalicionin e shpresës. Çka në sofë nesër për një me del me qëndrim zyrtar të ato të cilat presidenti faktikisht i ka bë publike në opinion, që vendi ka nevojë për një qeveri të unitetit, për një qeveri zot përfshirëse. Edhe në njëtin kohë kemi subjekte politike, në këtë rast edhe LDK-n edhe të tjera që janë gatshëm me bë qeverinë. Çka në sofë se ndodhi situatë nesër ballafaçoni në situatë të tillë, i drejtohet zoti Kurti thotë jo, shkojmë në zgjedhje, edhe thot jo valla jo thot, nuk keni këtë drejtën apo do me marr ose merr ose lejsh me avo mandatin partisë së dytë. Çka në sofë se vini barak para kësaj situate. Sa të sonë nisën presidentin, a konsideron si presidenti nuk më lëshun deri në këtë punë? A mund të pas dallim qendrimin e presidentit ose para pëlqimit të presidentit që ka pas deri më sot? Për zgjedhjen e këtij problemi ku jemi fund kohë pandemie apo mund të më shenjë punë më nesër më shenjë korrekt e edhe më marr praktika të kalumës. Presidenti. A do të shfosillet presidenti? Sikur ai më shenjë parti politike edhe më fitu zgjedhjet. Që të cilje e ka prezidenti Kosovës. Po me nënë që ka qenë partia politike e quajtur Hashim Thaçi, i ka fitu 40% zgjedhje, edhe tash dënë me bo qeverin aji. Nuk mënet prezidenti me bo qeverin. Aj, po pra faktorin, ka ka me shku procedura. Aj, po dhënë qovë, zdojnë ti këmja dhënë të dytit, si dytit është i gatshëm. Dëgjo, aj mas pari, nuk mënet me thonë Lëvizjave të vendosje provoj me bo qeverin, po nuk mujti. Kjo është gabim në interpretim, gabim shumë i ronë kushtetus. Me thonë, Lëvizjave të vendosje nuk mujti me bo qeverin. Lëvizjave të vendosje e ka bo qeverin. Qeveria është në detyr. A më ordzu me emocion të mosbesimit për shkak që partneri i koalicionit, që ka dolin venin e dytë në zgjedhje, e ka votu mocionin e mosbesimit. Tash, situata kthehet në pikën zero në kuptimin e presidentit i cili do t'i referohet partisë fituese të zgjedhjeve, për mos me deviju vullnetin e popullit atë qytetarve. Kjo është kushtetuta jonë, kështu është ndërtu. Më nëshë me bo kritika, më nëshë me koni knaqën, më nëshë me koni pak knaqën, unë po t'kallëzit që kjo është kushtetuta jonë. Edhe presidenti nuk mundet me vepru në hava, për do të me vepru si pas kushtetutës. Këtë që e kemi në rrethonat aktuale. Tash në rrethonat aktuale, kjo kushtetutë thëtë që presidenti as nuk duhet me bo laf këtë punën qëfar të qeveri e bëdon me kryuaj. Hitë si takën. Zero. Hitë që asë në fjallë ti nuk është e vlefshme që ka thëtë. Në kuptimin që unë du me bo një qeveri me LDK-n dhe me të tjerët. Nuk i takon prezidentit me full kështu. Është do shkeli e ronë kushtetuse. Do të asë që një kushtetuse në sotë që njësër ka me pozitë shumë prezidentit? Po, ajo, sigurt është. Po, po, në kushtetuse edhe kjo rast fituhet, sepse opinioni është shumë i qartë si një që bojnë dy që partia fituse e bënd qeverin, provën me bo qeverin. Edhe partia fituse thëtë jo në këtë rast, me qenë se tash ne nuk mund t'i kthejemi prap LDK-s, sepse LDK-ja e tregoj fëtyrën e vetë, kështu që pas kësaj, vullneti, verdikti faktikisht, i kthejet sovranit. Sovrani na kalzën ku e kemi vendin. Sovrani na kalzën a kemi gabu, që shemi s'jelë. Gjallë, shkanë sofë që shi vlerësën gjithatë në tona. E keni dorën cu presidenti për të të ngritë ma lartë, ose të rëdzën një herë për gjithmonë. Shkanë sofë që presidenti vazhdojnë të në tonë të aboj këto për cëllën është programu. Ju e keni dorën cu, të në tu, i keni sujtë edhe pusë, edhe është lidhë krejtë e procedura që shkallë, dhe është emocioni, ose të pimë krejtë. Sa të kam ishim i primet, përveç
në gjykatën kushtetuese. Çka do të ndërmerrni për pengu një hap të tillë? Po, unë nuk po them diçka tjetër për te kësaj, se kjo fituhet lehtë ky si rast. Ky si rast, nëse aja na shkalon lëvizjen vendose, edhe bëni çeveri çu çdon. Ai është shkelje ron kushtetuese. Besoni të gjykata kushtetuese? Për deri sa tashmë, pa ndëgjë ti tash. Për disa aspekte gjykata kushtetuese mundet me pas një farë lloj, le të themi, me qenë interpretimi relativ. Mundet mu interpretu një që është pak ma kështu, mundet pak ma ndryshe, po në këtë punën, që një mocion i mosbesimit ka kalu. Qeveria ka qenë e zgjedhur. Dhe presidenti tash që do të me vepru, do të me referu partisë fituse, këtu nuk ka dyshim asë një jurist në botë. Asë këshiltarë të presidentit. Nuk kanë dyshim, unë menej bile që i kanë kalzu. Po këtu janë trikat presidentit, të cilat, ajdo më, ndonë me tensionu situatën, ndonë me lonë pak kështu, si është, për me etablu pak protagonizmin e ti, që qërë tash, këtë povarët për i meje, këtë situatë ja ka kriju Lidha Demokratike e Kosovës. Lidha Demokratike e Kosovës. Deri para kësaj që presidenti jonë lypi gjendjet jashtëzakonshme, ku doli edhe Agim Veliu, ja majti me njëherë për krahin. E kërkoj zoti Mustafa një ditë ma herët? Po, veç masi është kontaktu për i thasit me telefonat. Ka qenë e koordinume. Do mon ka qenë telefonata e zotit Thaçi me zotin Mustafën për këtë qështje, pas dite, zoti Mustafa e ka shpjegu. Presidenti bisi zboni besonte, tha nuk kam gisht në krejt punën që shkarë punën dhe këtu. A i besoni? Kjo është qartë. Në zotimin e ti, që e boni punën besonte. Kjo është qartë. Njerë ka ndodhë telefonata me zotit Mustafa, zotit Thaçi, pas e jonë koordinu, ka ndodhë dalja e Agim Veliut edhe në përkrahje të presidentit Thaçi. Dëri para kësaj, presidenti tha që nuk u shfaq të fare në skenën politike, në kuptimin e... Sepse një qeveri e fuqishme, demokratike, të cilën e ka zgjedhë populli, si mas vullnetit vetë, e cila është tu i kry punë të veta, relativisht mirë, dhe e cila nëse cilin dikaster ministerial po bën reformat mira, duke filluar prej atyre paligjshmërive që kanë qenë të kaluarën ndjekja e kontratave të korrupsionit, shkarkimi i bordeve me të korruptum edhe nepotizëm, e dërit të kjo që vetë jam duke e bënë Ministrinë e Punëve të Jashtme, krejt këto, kur funksionojnë mirë, presidentin nuk ka qka e lungë rolin e një farë lojë, mbretin, shëshin. Jeni bindu si njësë të presidenti? Në momentin kërë... Konstruktiv karshi, ligjeve dhe kushtetutës edhe praktikave që kemi pas të kalumen, apo do të nëtoj të aparazen të skenarin që pas të parin, që se revizoni parin, këri janë në dyqin. Dere tash, fillimisht, a i ka sjeljet si kur po dënë me shku drejt për drejt në shkelje flagrante. I ka sjeljet që ashtu. Sepse, keni pa, do më thonë, ka fillu me parti politike, nuk pëthet për shamu dhe e thira... Po thot i thira lider të partive politike. Edhe në nëjshë, Albini sot shkojnë në cilësi në kryeministrit, po aj me këtë metodologjive që është duke kalzu që është pak paramores vendimit të shkeles kushtetutës. Se nëse shkon edhe i thot LDK-s, bënë qeverin të e kërdzu vetë vendosin, bënë qeverin me opozitën, se e kërdzu vetë vendosin, kjo është shkelje shumë e ronë e kushtetutës. Po thuaj se është një skenar i caktuar i presidentit, është fillzuar LDK-n dhe të tjerë. Po thuaj se është një skenar i caktuar i presidentit? Po, kjo është skenar i qartë. Që fundi është shimi. Po këta i pengoi shumë ecja e mirë e qeverisë Kurti. Me qeverinë Kurti edhe me këtë ecje, dy gjëra kanë qenë të pashmangshme. Dy gjëra kanë qenë të pashmangshme. E para, Albin Kurti me vendimet që i mori deri tash, po do t'i merte për gjatë 4 viteve, me radhë, sikur këto që i keni pa me bordet e ndërmarjeve publike, edhe gjitha veprimet tjera, lufta kundër korupcionit, kundër krimit organizum,
me çrënjos njëherë për gjithmonë korrupsionin për institucioneve tona, pastaj tjertë se cilisi mas dikastereve që shkemi premtu, vetingu në drejtësi e kështë me radhë. Në vitin 2023, kur ishin majtë zgjedhjet e rregullta në Republikën e Kosovës, Albin Kurti do të kishte qenë i pa kontestueshëm për një mandat tjetër, edhe për një mandat tjetër në qeverisje. Kjo kështë me qenë rezultati i parë i qeverisjes të mirë të vetëvendosjes. Rezultati i dytë do të kishte qenë krejt këta ministra që ishin të suksesshëm në këtë qeveri prej anës së lidhjes demokratike të Kosovës. Prej lidhjes demokratike të Kosovës. Së bashku me Vjosa Osmanin, unë mendoj që do të bëshin fuqia kryesore politike mbrana lidhjes demokratike të Kosovës. Me një performancë shumë të mirë. Me një performancë shumë të mirë. Edhe pe i kësaj, unë mendoj që do të njëshin të rrezikum ata që janë që quhen garda e vjetër në lidhjen demokratike të Kosovës. Ne kemi mendu që është një shpresë me bashkëpunim me lidhjen demokratike të Kosovës për një arsye. Sepse, kur u shpall kandidatura e LDK-s për kryeministër me Vjosa Osmanin, ne menduam që tash Vjosa Osmani do të bëhet figura kryesore politike në lidhjen demokratike të Kosovës. Është e logjikshme ajo punë. Po më thua, kur partia të çetë do thotë ti, jo punë të mbrashme të maj... subjektit, Glok. Ato janë jo, të mbrashme të subjektit. Nuk po përzim po. Punë subjektit, unë po ta kallëzoj çka e mundsoi çt koalicion. Çt koalicion e ka mundsu fuqia e këtyre njerëzve. Çka ardhoi këtë koalicion? Këtë koalicion është fundosja e fuqisë këtyre njerëzve. Edhe fuqizimi i grupit tjetër. I grupit tjetër të cilë si kur kanë prit, si kur spodumja për me nëmnin që ka kanë prit, që shpret, edhe për më kry situata, për me mbledh votat, për me arrit 25%, edhe tani për me vazhdu skenarin e tyne. Për dhe sa e një bimës që në 2023 këshme pas të statë të tjilë, dy eksponent kërësor, politikë shme qenë Albin Kurti dhe Vjosa Osmanin. Ta shme kemi situatë që fare kemi. A i një të një gucë me Vjosa Osmanin që të këthejet në vetëndosje? Bëtë pjesë në vetëndosje së lëkë? Jo, unë mendoj që Vjosa Osmanin e ka shpjegu dhe vetë që prioriteti saj nuk është mi u bashku lëvizis vetëndosje. Prioriteti vetë, tash nëse është për t'ju referuar, letë themi ati fjalimit vetë që e mbajti në kuvend, që ishte besoj edhe fjalimi fundit prej deputetve, të, i cili e përmbylli atë seancën kur ishte për mocioni, për mocioni mosbesimit, da i qeveris Kurti. Zonja Osmani, nëse ke mujti me ndëgju me vëmendja, edim, ajo ka thonë, do të vazhdoj rrugtimin, do të vazhdoj rrugtimin nëse po muj me kujtu fjallën e saj, paka shumë ishte kështu që do të vazhdoj rrugtimin me qka unë e ko marrë votën të qytetarët e Kosovës para elektoratit LDK-s. Dhe më thonë, aja ka marrë votën për një koalicion me vetëvendosjen, edhe natyresht me gjitha premtimet aty, duke e përfshirë edhe reciprocitetin me Serbinë. Të mos harrojmë, kjo është shumë e rëndësi. Dhe më thonë, koalicioni VV, LDK është bo edhe me premtimin, ku ata në atë mbledhjen e në malin sharr atje, që e mbajtëm, janë pajtu të gjithë figurat e lidhjes demokratike, dhe Abdullah Hoti. Kimbrali të gjithë? Po. Me reciprocitet, do më thonë, toksa, hiqet, me Serbin, kështu kemi dali, kemi fitu votat para të qytetarve, toksa, hiqet, reciprociteti me Serbin, vendoset. Çdo dokument që ata nuk na i pranojnë neve, ne nuk kemi kur farë obligimi. Ju po thoni se ka qenë Abdullah Hoti, pra kësaj. Sot i kemi pas reagimin e parë të Abdullah Hotit. Bili Abdullah Hoti thotë që është kuaj keni bën kryen veti, Albin Kurti është futur në çok çor sokak, po vazhdon edhe në detyrë që është në shkuën çor sokak. Vendimi për me hjek taksën me reciprocitet pa koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës e fundos vendin, është kuaj urgjente për një qeverisje të re. Përderisa po thonë atko edhe në mbledhjen që keni pas në malin çar, Abdullah Hoti ka qenë proksoj. Sot Abdullah Hoti, mas vendimit të kryeministrit, edhe sot që ka njësë zbatimi saj, po thotë që këni hi në qërë sokak, edhe një vendimi ti, pa marveshë me Shtetë Bashkuet Amerikës, është gati fundi botës për Kosovën, edhe përsa ta duhet një qeveri seri.
Partneriteti i Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mundet mu vendosë në pikpytje kur. Pse, se orientimi i Kosovës në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është partneritet shumë i ngushtë. Edhe është geostrategjik. Është partneritet strategjik. Kështu që tash, ju do ta kuptoni një gjë. Lëvizja vetëvendosje, qeveria Kurti nuk ka marrë asnjë vendim kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Abdullah Hoti po thotë se e keni marrë vetë, po kur dinë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti e para presidenti thoshi, njerëz si Abdullah Hoti, si Skënder Hyseni, njerëz si Agim Veliu, njerëz si Çtat Ponit, e kam pru Kosovën, a din çfarë gjendje, që ta shpjegojmë e tash. E kam pru Kosovën në gjendje në të cilën, një zyrtar Amerikan, e qërton Kosovën, ndaj një veprimit që Kosova e merë ndaj Sërbis, në kuptimin e të drejtës vetë, na kemi të drejtën e në reciprocitetit. Dhe presidenti Trump e ka shpjeguar reciprocitetin mas miri. Sot bile e keni një video shumë të mirë të ti, në një tubim zgjedhor, qysh Amerika e aplikon reciprocitetin. Tash, e kam pru Kosovën në gjendje në të cilën, Sërbia mos me qenë problem, edhe mos me reagu ndaj Sërbis, pse po blen raketa prej Rusis, më rëni me men, Sërbia po blen raketa prej Rusis, e nuk është problem, Kosova e ka vendosë reciprocitetin me Sërbin, është problem. Qysh e kam pru deri këtë? Qysh e kam pru deri këtë? A keni shtruju pytjen e herë? A keni parashtru pytjen e herë? Qysh në vitin 2008, 2012, në kone prezidentit Bush, në kone prezidentit Obama, kjo ka qene pa mund shme u burë. Kjo absolutisht, me pas po ondër, isha tut, isha qupi i gjumit. Isha tut mu qupi i gjumit. Në kuptimin e qaq, është e të mërshme, me mendu. Sërbia i ka vendosë barjera jo tarifore. Kërkush nuk e qërton Sërbin. Po qysh e kanë pru, qysh e kanë amnistu Sërbin? A keni na i vrejtje për barësit dhe kontore për Sërbin? Jo, jo, s'kemi, është realitet. Për Kosovën, cëla ka sënë strategia? Për shamu, Ana pranën... Qita katër njerëz e kanë pru punën dhe ristu Amerika, mësë një radu Sërbis, kjo është e pa falshme, kjo është e pa falshme që kanë bëkta. Kjo është me pru Kosovën, më bo shënjestër për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë politike? Në vend që, me prezentu para Shteteve të Bashkuara të Amerikës me thonë, për çdo ditë me prezentu, me thonë, kamionat tonë nuk mund të hynë në Sërbi. Pse? Sërbia nuk i pranon dokumentet e Republikës Kosovës. Këtë, mi prezentu rënë. Po tash e kam pru punën, që qashtu ja kanë spjegu Grenellit, këta, që ta politikanë, pej Petrit Selimit, e dërit e Skënder Hyseni, që kjo është ajo, që ta e në politikanë tonë që ja shpjeguin Kosovën, Grenellit, Petrit Selimit e Skënder Hyseni, që ta e shpjeguin Grenellit dhe Grenellit merë qatë vendime në qatë njërë. Se qëta politikantë ja shpjegojnë kështu? Pëse s'keni tentu edhe me botë këndërten, zoti Kunjuca, me Grenelë, me të tjertë më akëtërt, në sovë që kjo kanë klika, cëla ka tentu me këto qëndrime, t'ja prezentoj për fasuzve se emisarve të emrum prej së përdamentit për Kosovën, një realitet krej tjetër, e nashta pa vidi e të e elektorale, o Fidan, u bo qështi elektorale. Aden Abdullah Hoti me nejken si qështu, aden të ërzu qeverin e Kosovës, fiton bot njeri kryesor në Kosovë, kushtë dhe së ondër sa vota e ka po ondër që i merë. A i dhaj sot, da? Hajde ti bim vetë vendosis me Ameriken, e unë rritë na shumë, unë tani fitojnë zgjede 50.000 vota. Pa nuk, bank shtu. Jo, së përgjusë, po thotë qeverit e rejë, sot Abdullah Hoti thana ka shtirë të nësorë, stili ka qenë qështu, stili ka qenë qështu. Na shkujme bujmë ne foto me Grenellin. Grenelli thëtë nuk duhet reciprocitet, na thojnë asë duhet reciprocitet, erdzojnë vetë vendosin, e na dalëm zgjede, ta një fitojmë shumë. Ose bile hyqë pa zgjede, a përshek, këta përdojnë me bo qeveri me panin. Kjo është e tërpshme, Fidan. Kjo është e tërpshme. Me dëmtu Kosovën, të umundu me një zyrtarë Amerikan, me fitu pojena elektoral, kjo është turpi i botës është.
A për kuptën? Këto nuk e han populli. Kjo është e ndytë. Kjo është e oltë. Me Shtetet Bashkuame të Amerikës na nuk kemi dallime. Na si shqiptarë, kudo që jetojnë shqiptarët, përfaqësuesit politik nuk kanë dallime sa i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kuptimin e orientimit strategjik të kombit shqiptar. Kujt i detyrohemi ne? More prej presidentit Wilson. Lau, prej atij është përcaktim ky strategjik. Shqiptarët nuk kanë plan B. Në kuptimin e shumë mirë se nuk kanë. E kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Evropën. Bashkimin Evropian në krye me Gjermaninë. Çto janë dy forcat që e kanë bërë pavarësinë e Kosovës? Po, Glauk. Tash, po duhet, po duhet më kthidhën një herë te puna, te puna e Lëvizjes. Janë këtu tash më mundu edhe në vetvendosen me çit. Jo me një dimension tjetër, jo. E un hajde po të rrëzoj, e tani mas shpinës hajde pe krijojmë na me panin. E me met arsyja pse urzohet që je anti-amerikan. Anti-amerikan. Këtu janë kotësira. Te kjo narrativ. Këtu janë presidenti, dita, presidenti Alon nuk ka vënë çndrimin. Populli komin dëshku. Presidenti Alon nuk e ka vënë çndrimin, se ka duhet pozicionohet. Mirë po sëdë e pomë, qysh për fillimit kësaj situate, edhe zoti Mustafa sëdë e prape shtoj kërkesën, tha jo zjedhe, duhet një qeveri e re, jo zjedhe një qeveri e re. Po të kryot për shtypja që LDK-ja zoti Mustafa e në të ju po presion presidentit, që ta bartë, në qoftë që ju e refuzani, për mi kiru i qeverinë dhe njerë, ta bartë e LDK-ja. Për para se më dojnë të me marrë një koment juin për pozicionimin që ka marrë skena politika, ashtë fa ju, apo është një konspiracion ndryshëm, apo s'keni ditë me me kriju ura të bashkëpunimin në partitë politike. Për dhe në sakret për shuin paranoike, konspirative. Këtë ke mënuali kemi me komentu se cilë një okanjo. Si e dhe sëni qëndrime e kërkesën e Zotit Mustafa, edhe sëtë e presidenti. Jo zjere, qeveri e re, me 2 tretat sa, jo ta që këmë urzu, tha, një qeveri me 2 tretat. Po me 2 tretat, Zotit Mustafa parlamentoj sëtë edhe ndryshime kushtetuse. Ha, kjo edhe thasht kjo lizdime. Sikur simptoma që ajme ditë që nuk e këtë... Jo që e këmë zuni që veriune, por me 2 treta të bëjë edhe ndryshime kushtetuse. Si e vresoni pozicionin e LDK-s, kërkes me ty në jo me shkun zjedhjem, edhe ato që pëllë thojë, na i kena shumicën, nuk o shumica. Jo se... se popli bëtëm për parlamentarët e ju për qeverinë. Edhe kjo është zoni e arsyës, këta e në zoni poplit. Do më thonë, është një qeveri e cila ka listimitet, se i ka 2 tretat e votave. Këtë thame 2 tretat ta dhe kushtetutën e ndryshoj. Sot kështu deklarë zoti Mustafa. Ne, ka dy lloje sisteme politike. Ka sistem si Maqedonia, ku nuk është e përcaktuar kjo punë. Edhe bëhet qeveria që është dojnë. Ka sistem si Kosova, ku qeveria që është bëhet i ka regullat e veta. E në mocion të mosbesimit, mocion të mosbesimit, situata është e qartë. Oshë qashtu qysh ju ka referu, qysh ju ka referu Kadri Veselit Zoti Thaçi, presidenti, edhe qysh veni ka shku në zgjedhje, mas të refuzimit të partisë të parë, të partisë fituse. Edhe është një arsye pse ju ka referu Zotit Veseli, se Zotit Veseli ka qenë bartës i koalicionit kërë e registru në KSZ. KSZ, po, ka qenë bartës në koalicionit. Po, Ramushi, po, për Ramushi ka qenë, ka shku aty si musafer, ka qenë kryeministër musafer, a bartës i koalicionit ka qenë Kadri Veseli, kështu që presidenti ju ka referu bartës i koalicionit qysh është i registru në KSZ. Në KSZ, votat i ka fitu Lëvizja Vendosi. Presidenti, si pas këti, vendimi të certifikuesit të zgjedhjeve, i cili e ka certifiku Lëvizjen Vendosi si fituse, do të mjë referu për më botë qeveria Kosovës. Po, kjo është kërkesa për presidentin. Po, ishtë partneri juj. Kur gjë nuk ka harxhu, kur gjë nuk ka kalu, apo kuptën në formën e procedurave, jo është tërë, jo nuk është tërë, kur gjë nuk ka kalu, kur gjë nuk ka shtir, qeveria o zgjedhë e Kosovës. Qeveria o zgjedhë e Kosovës me sukses me 66 vota. Ty tash më nëshme thonë 50 ditë, po kishë mujtë me kona dhe mas 3 viteve, rosti i njejtë. Një vit para se më bo 4. Na kishë ndohë një emocioni mos besimit, e që kishë ndohë dhe atëre? Po neve po na do këtë si situatë si kur me kona gjatë zgjedhjeve, se zgjedhjet ishin frikë. Para domthonë, ishte vetë koalicioni i cili u bë para qeveria, e cila u bë para 50 e sa ditëve. Domthonë, me qenë se po është frikë, kjo po kishë përdurit. Dhe për Zotit Mustafa, dhe për Prezidentit Thaçi, thuaj se na jemi ende në përpjekje për me bo koalicionin zgjedhur, edhe thuaj se rënja e qeverisë ishte dështimi vetëvendosjes.
Për me kriju koalicionin edhe për më votu qeveria. Po të mënojnë të pozicioni. Te pozicioni dhe dëkësë. Edhe deklaratat që ta me 2 tretat, dhe në dhënë rëzurë, me 2 tretat në kushtetutën të ndryshoj. Edhe këta po thonjë si shumica e përfason poplin dhe kështë qeveria është legitime. Do më thonë, okej, ju e dhatë narrativin ju që ndryminu. Si e vërësëni këtë kërkesin e fundit zotit Mustafa sënë? Veç pak. Zotit Mustafa do të me abu këtë pytje. Se hajtë për i me që tash pëmbinë që ka forti pa përzetë shumë. Fua, më forti pa përzetë shumë. Po më vjekesh për moshën që e ka ojë që për shprejmë kështu. Po me të vërtet është e nivellit shumë tëllët. Me thonë kështu. Zotit Mustafa ka donë zgjedhje. Zoti Mustafa në organet e brendshme ka marrë vendim kundër PON-it. PDK-s po thot. Vendim kundër PON-it. PDK-s po thot. Jo vetëm për PDK-n. Zoti Mustafa na ka thonë që shtrajnë hojna za zgjedhjet. Këta të pushtetit që kanë qeverisë deri tash, shtrajnë hojna. E na me këta nuk bujna koalicion. E Zoti Mustafa me çit premtim edhe me çit çosje ka dalë zgjedhje. Tash ai po thot, tash më skret kësaj se me anti-amerikanë, këta kanë dukur narrative. Tash e çysh, tash peksoj ku ti erdhën vetvendosjen. E krijon një koncept të përbashkët me këtë këta 82, do më thonë këta këtë 82-shi, ako ka entitet politikë, ja? Që këtë 82-shi? A është koncept politikë që këtë 82-shi, ja? A që shumë puna? A është koncept politikë që këtë? Isa Mustafa, që këtë është koncept politikë? Kjo është entitet, kjo është kjo doktrin politikë, është kjo 82, kjo bënë që ka dënë. Që është mërë bënë që ka dënë? Për që shke dalë para qytetarëve ti? Që shdo me bo që ka dënë tash? A di që dalja para qytetarëve është ohti themeltari demokracisë. Ke dalë para qytetarëve me hojnat pushtetit për mirëzu. Ke dalë me koalicion të shpresës. Ke dalë me Vjosa Osmanin. Ke dalë me reciprocitet kundër Serbisë. Me qëtu ke dalë në zgjedhje? E tash të për më thu 82-shi këtu. Që shtë 82-shi? Ku po të shkanë menje kjo? Ku e ke zbulu 82-shin? A, është e tërpshme përbesë. Kjo është e nivellit më tullit më shumë. Qa politikon është kjo shtut? Përbesë dëshpru se shumë kuptimin e nivellit intelektual. E që folë me 82-shim të? Ku 82-shim? Ku ka linë 82-shim? Vesh pëse i keni shtyp dygme të adit me merdzu qeverin ku? Kjo ka koncepti politik të ashtë i 82-shim? I qeverive tre janë Kosovë? Qo, zëtni, nuk bëhet kjo punë kështu. Kjo du të me dollë para sovranit. Të kalëzën sovranit e ke posë mirë, që e bo me Fatmir Limajn edhe me Ramushin e me Kadri Veselin për mërdzu. Qeverin për cilën popullë i Kosovës ka prit 19 vjetë në Kosovë. Ka prit 19 vjetë. Ka punu qytetari i Kosovës 19 vjetë. Këta përdojnë votat të dëkës, nuk jenë votat një koalicionit shpresës. Dhe pse na, dim që është proklamu koalicionit shpresës, kanë garantu koalicion me juve, i kemi posë Vjosën, kreto që kanë bodhë. Glok, hajde për marëm në dëkën. Si e dërësoni pozicionimin e gjithë spektrit politik kundër këti emocioni. Ashtë problemi që ju nuk keni ditë me ndërtu ura komunikimi, s'keni lo vend për ura komunikimi me subjekteve tjera politike, apo vazhdojni që i ka të diska ma konspirativën këtë punë. Jo. E së ditë, po nisëm prej PDK. Jo. PDK edhe promë tonë Eliza Hoxha, edhe promë edhe Eliza Hoxha promë tonë e thotë. Thot, njemi opozit edhe kur i kemi pasë si dy dy palët, po dojmë e shkaktu dame të veni, për shkakt mos besimit e një anë tjetërës, e kemi voturëzimin e qeverisë, jo pëse kemi pasë jamë këtë kote pandemisë, po kemi qenë të detyru mësë me pasë probleme mi shkaktu dom venit. Thot, mirë, po ne nuk do të bëmi pjesë i një qeverisje të tilë. Ky është qëndrimi, si vësoni pozicionimin për dëkës. A, diçka zhgënjyse për mu, a, diçka ka qenë zhgënjyse për mu këtë muajin e fundit. Zhgënjyse deziluzionuse për mu ka qenë me po për dëkën ma konstruktive se le dëkën. Kjo është për herë të parë njëtë më ka ndodhë. A më është me besu? Këqëre mujnë e fundit, këqëre për dëkën, lëshaj krejt deklaratat e tyne. Qështë janë silë në parlament, në kohën e mëzbesimit, në mocionit mëzbesimit, qështë ka qenë edhe konferenca a Zotit Veseli, edhe këqëre Agim Velion, këqëre Skender Jusenin, këqëre Abdullah Hotin, këqëre Isa Mustafën, LDK-ja është ma zhgënjuse se PDK-ja. A përdo me të kalëzu. Ma zhgënjuse është, po të garantoj, analizoj sjelljet e tyre, vetëm që pe morëm gjatë mujtë marës. Mere pej një marësit, dhe risët, që nuk del, PDK-ja ma konstruktive për shtetin, se LDK-ja që. Dhe më nështë, është me të vërtet me të zhgënjim, është me të deziluzionu.
Ku janë ato forca progresive mbrana Lidhjes Demokratike të Kosovës? Një LDK e cila dënë me morë Bajrakun për një betejtë shumë të ndytë, hajde të qesëm vetë vendosin anti-amerikane. Pse? Se po do me vendosë reciprocitet ndaj Sërbisë. Nuk ka qytetar shqiptar në bot, i cili beson që për shkak se lëvizja vetëvendosje po vendos reciprocitet me Sërbin, është anti-amerikane. Çka ka lidhje kjo burr me Amerikën? Blok, s'm dha përgjigje Amerika, te politik, te pozicionimi gjithë sot i Grenell po na bën vretje. Po, zoti Grenell po na bën vretje. Po na çorton, në rregull është. Amo nuk mundesh mi thon, pse Albin Kurti e mori vendim që sa i përket dokumenteve fitosanitare, sa i përket dokumenteve veterinaris, sa i përket certifikatave të origjinës mallit, piaçet Sërbis, që të vendime, ti po thu, ti je kundra Amerikës. Qysh ka ka Korea e Veriut, qysh ka ka Irani, qysh ka ka qka po di une. Glok, këto nuk e han asni qytetar, qysh mundesh me bu kështu politikë, a unë vëdën. Qysh mërë, po na pi vendosim Sërbis reciprocitet. Na nuk pe dëmtojmë Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Në regull, zoti Grenell po thot, nuk është mirë për Kosovën, nuk ka mirë për juve, nuk ka mirë për juve. Në regull, na shte e kemi gabim, po nuk është kjo anti-amerikanizm. Rënë bre është, rënë e kulluar është. A di kush është anti-amerikan? Anti-amerikan është Irani. Ka organizat terroriste e cila e sulmën në Amerikën. Qëfar vendimi mërë ka morë vetë vendosja kundër Amerikës? Apo ma shpjegat i mu? Kjo është rënë e kulluar. Kjo është hajde të bëjmë një propagandë, të rëzojmë vetë vendosjen. E pse? Ta është të povim të dujtë asë. Të pozicinimi, si të spjegën politikë. Pse që shma shpjegën të që jemë? Jo, shpjegëm ati. A është problemi për shkak mungesës që një ditë me ndërtuar publikimit? Apo ku është problemi, a është diçka ma konspirative? Po fillojmë të gjithë kjo shëndrim i bashkimi këti spektrit politik, edhe po fillojmë prej PDK-s deri te Nisma të pozicionit tyne. Këta emrusin e përbashkët e kanë më të fuqishëm se premtimet para qytetarëve. Kush është emrusi përbashkët? Çka, që emrusi përbashkët janë interesat e tyre të lidhura çe kështu. Të lidhura nyje janë. Çfarë interesash? Interesat e grupeve më të forta në PDK, e çti grupit që fitojnë LDK, tramushit atë Fatmir Limajt, janë bashk. Grupe, çfarë grupe? Janë grupe interesit patriotike, janë grupe interesit të biznesit, janë grupe interesit. Këta nuk e dinë më sa pasunikan, çaj të vërtet. Po thoni grupe të interesit të biznesit. Mora nuk e din, më thonë ti sa pasoni nuk e din me ta shkru. Nuk e di sa kam, ku më di sa zero i ka ajo. Pasoni. A më vëdon? Po thoni si grupe të interesit kjo është ka bëu parë çfarë? Pe shtetit të Kosovës e kanë bëu këtë pasoni. O burr, pe shtetit të Kosovës, pe këtë shpërdorim. Kanë mos zbulu ato krejt. Patën mos zbulu edhe me çit çeveri. Po natyrisht shumë pe ty ne edhe kena mi zbulu edhe sa ti jemi në detyrë. Edhe sa ti në detyrë. Mirë po. Po apishe mas pari kejt vlozën e motra, e teze, e halla, e në më pëjatë. Këmunal të ministri e hujtë e vendimit. Se që e më ka hi e kjo në mas pari. Këmunal të kipis, të këto vendimit si ke marë, të kjo, këmunal të kipis. Glauk të pozicionimi për dëkës. E kanë morë, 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 rokirin e mirë njohër në fushatën zgjadhore për mja bo fëmin, për mja bo fëmin diplomat. Qysh e shpjegat e këtë? Qëta janë këta? Po tash... Nuk është të... Tash unë në bos i shef... Dëgja. Mi zgjemin, po... Aje ka sënë 2016-ën. Ka studiu në Francë, nuk po marrë pozicion në mëndrotës. Mi se da ta nuk është emru... Kërejt kanë shku në të kipis. Po, vese ajo është emru në 2016-ën. Personit këlla pi referosh, është emru në 2016-ën. Kërejt kërë zgjil Hashim Thaçi president kanë duhet 2016-ën. Kërejt kanë duhet me zgjilën Hashim Thaçi. Apo kuptojnë president? Glok, a mështu përgjigje të pozicionimi partive politike? PDK-ja po thot, e kemi votu për me pështu venin, po nuk bom pjesë i qeverisë. E kemi një pozicion, e dhatë pozicionimin për to. Si vlesoni pozicionin e Zotit Haradinaj? Po thot, kum votu për zimin e kësaj qeverie, pse e hisën toksën, dashtë një ekë toksën. E një të nko për shprej ka dishmeri të bot pjesë e një partnerit koalicionit i cili pikrisht i aprishë koalicionit të anë që këta potojmë një ekë toksën parë si precitet e dhejon anti-amerikan. Bili sot Zotit Haradinaj, akuzoj, tha, largimi i toksës, nga Albin Kurti është ta interes personalitina direkt që e kom ekonomin sërbe. Akuzeron.
Si e versonit, thash përgjigje unë ndaj kësaj deklaratë të zotit Radinaj. Tha, është interes, tha dhe lidhje direkte e interesit personal të Albin Kurtit me ekonominë sërbe. Ramushi, mas pari, me këtë i ka ofendu këtë elektoratin e vetëvendosis. Elektorati i vetëvendosis është gogjej madhë. Pse? Se Albin Kurti ka dalë para popullit Kosovës, ka thonë, o populli Kosovës, më votoni mua, sepse unë kam e hjek tarifën, kam e hjek tarifën, edhe kam e zavendësu tarifën me reciprocitet. Unë nuk pe dibre që ka po shohin, që ka po shera mushe e Fatmiri e këta kundërthënje në qëndrimet Albinit. Nuk ka kundërthënje, njëri ka dalë me balin hapur para 2 milion qytetarve. Ka thonë, unë Albin Kurti kam e hjek tarifën, edhe unë Albin Kurti kam e qitë reciprocitetin. Apo ma jep një votën, 26% e ka ndonë, për që të punë. Apo e kuptën? Tash Albin Kurti po vjen pozicionin, kur pe implementën që të premtim, për cilin e ka ndonë votën populli. Qka ki jo zëtni? Qka të ka rogë sikleti? Qka të ka rogë zori? Mosh me honë populli Kosovës ka i poshtë. Populli Kosovës ka budalë. Po dëllëthu i prahë qështu. Që po mërë shme Albin Kurtin? Albin Kurti është mishërim i qati elektorati që ka dali parin Kosovë, në zgjedhjet e 6 shtetorit. Qka ki? Qa po të mundën për të iksaj? Gatishmeria e këti tri subjekte për me shku bashkë. Qështu shtrohet problemi? Problemi shtrohet qa ke premtu ti gjatë fshatës elektorale. Albin Kurti ka unë, tarifa nuk është politike jamja. Nuk është politike jamja tarifa. Unë mendoj që Sërbisë du të mi vendosë reciprocitet. Sërbia i ka 20 cene që nuk na i pranën, edhe na i kemi 20 që nuk ja pranën i masoj. E ajo du të mi hjek, edhe na i hjeku. Glok, që... Edhe kështu drejt njohjes. Gatishmëria... Njohja shtetit Kosovës. Gatishmëria për krimin i kësoj qeverisë, LDK. Ashtë ofendus, ashtë për kërpën e Kosovës, ajo asocion, ashtë terasish me përshak si stoata, apo jo asocion me një skenar të saktum, se pas gjedhjeve, kur erë tuftof marveshja LDK-ve të vendosje, për dhere sa këshumë ato sindrimit që në bura së shkua kur gjëma këto, u flitke për një koalicion të gatshëm mes LDK-s, Nismës edhe AK-s. A është kjo një skenar, a është dyska, do me thomë, pofthom, a është konspirative, apo këni pas informatat e tila, apo është jetësimi i një skenari cili, do mon, ju ka zi kulas, juve vendose, së shukëshën ditën, kër është jëndalë rezultatet. Ose në ditën, kër jënë... LDK-ja me veprimet që i ka bo, gjatë muajt mars, kur gjës ka bo ma shumë se që, na i ka vendosë konkurent PDK-n. Na me PDK-n kena me garu. Jo me LDK-n më. Gora tash është me zvetë vendosës e PDK-s. Mas gjesteve të LDK-s. A LDK-ja sa ishte në qatë drejtim. Sa i kishte ata ministrat e vetë aty. Përja shto Agim Velion, i cili e morri ato që e ka meritu. Përja shto ato, LDK-ja me këtë drejtim, ka mujtë me sfidu vetë vendosin të tërmen. Në zgjedhjet e arshme, me dalë ndoshta e para LDK-ja. Ku i dihet? Ashtu kështu diferenca ishte e ngushtë. Me dobësin e gërditshme, të gërditshme që e ka kallëzu LDK-ja, të mënu me mështjel me anti-amerikanizëm, reciprocitetin me Sërbinë, të mënu me interpretu si anti-amerikanizëm. E one po iki pe i qeveris, e tash përbëj me ponin. Ka mund të shku pe i popullit, mojen men. Ka mund të shku pe i popullit, pse? Se pa, ka mashtru popullin. Pa, dojme, ma, kush ka me ndëshku, glak. Pa, o, ka ka mashtru popullin, për besa ka mashtru popullin. E ka mashtru popullin njërën më të ndytë mundshme. Po, mashtrime zë si sekt. Mu kishar marë medal me esë vështë. Mu kishar marë medal. Si milon me marë frym, kini qenë paranoik, biljale, o po vazhdojnë zotë i otë dhe këta tjirë me thonë që Albini është paranoik. Po jo, Albini e shpjegoj shumë mirë. Albini e shpjegoj shumë mirë. Tha dhe 5 herë të më kisho, Agim Veliu, në për rastet të tjera, e si Albin, e në fushat lapit atje, për çdo ditë të thonë anti-amerikanizëm, ta shi dule dhe në qizimi, e pe, në dekë lapit. Kjo qeveri ka 6 mujë. A tha Agim Veliu vetë qështu? Po, ta inqizimi vërtit. Po, së të dimë, s'kemi pas përëndësim që në rrëm të zotit Veliu. Ashtë i vërtit.
Ashtu unë po ta garantoj që është i vërtet. Ajnë që zeme, ka ajnë që zeu, dikosh ndekë, aty e të folë. Sa u kriju qeveria Kosovës? Njohën e portë krimit të qeverisë Kosovës. A ju thot elektoratit vetë, unë nuk besojnë këtë qeveri, këtë qeveri ka me ra. A do këtë ty të ashtë rasesh me kje? Unë nuk vë gëzë, po të kalëzëjnë ty. Përse dhe pëthëm, spjegoma, aje ka morë ato të merituarën. Edhe besoj a ka knot zemrën popullit, a ty, unë e dikit punë. Mirë po, me thonë tash. Adin, ashim thosë që në i shkarkoj në ekipe Kelmendin. E nuk u preshë qeveria me PDK-n, që ju i quni e zeza e këti veni. LDK-ja me nkryje me Vjosa Osmanin, me të tjerët, kjo ka qenë qëndërimi LDK-s, që qëta, që në kanë qeveris dhe i qëta shumë me korupcion, me krim të organizum, këta e në zeza e venit. Tash, pe ati pozicioni, me ndru 100%, me ndru 100%, e me më thonë mu, unë i kam 82, ta shqyre une, ndaj vetë vendosës, unë i kam 82, me konikim, me kadri veselin i kam, me Ramos Haradinajn, edhe me Fatmir Limajn. Që kjo është e ardhëmja? Qysh o zëtni, që kjo është e ardhëmja? Kujtë pja shetë të këto? Popullit Kosovës, që din zgjedhje? Është ko pandemija, arsytimi është ko pandemija. Që në dini zgjedhje 8-4 dur për dure? Edhe Isa imunin? Mustafa, Ramush Haradinaj, Kadri Veseli, Fatmir Limaj. 8-4 në podium. Që në përpora? Përpara Albin Kurti. 8-4 bashkë, pisfidoni, 8-4 bashkë. 8-4 që i ftoj qëtu. 8-4 bashkë, dur për dure, Albin Kurti vetë. Që qëtu, merre se kështu, edhen, si këto që po janë, që ku janë në Instagram, I challenge you. Sfida. Ju sfidoj, dilni dur për dure, 8-4 bashkë, edhe thuni i kena 82 vota. Para qytetarve, në vota, keni me pa rezultatin. Po thuj pandemi. Ndëruar. Po thuj pandemi. Masi po thuj i kam 82. A po kuptan? Kjo është shumë dhe përzizja ju nda zotit Mustafa. Demokracia që shtu është fidan. 82 vota. Demokracia që shtu shkon. Kjo është ABC-ja demokracisë. Jo, po nalëm, po këthemi pëse kemi të i kalu minuta dhe parohan dikur në 7 minuta për shtu me misionin. Të shkarkimet. Ju i keni shkarku, ju kanë akuzu që keni bërë shkarkime mbi motive takmarrës edhe politike. Ju keni marrë vendimet për shkarkime, pa ata njerëz nuk mund më shkarku pa e më shfu vendimin presidenti venit. Tëri ku ka shku procedura? Edhe të cilat ju nëzoas atë vendime, mësë në shkuj presidenti edhe ata njerëz vazhdojnë me qenë në detyrë prapë. Presidenti nuk ka të drejtë të vetës mbi vendimet e Ministrisë Punëve të Jashme që stafin e vetë me këthy, me andërprej punën në përputhje me ligjet. Nëse vendimet e mia janë përputhje me ligjet e unë jam fort i bindur edhe nuk marrë vendim pa qenë përputhje me ligjin, e pa studiu një herë fort, kjo është arsyeja pse unë një muaj nuk u morë vendime. I kom studiu një herë vendimet, mirë. Edhe kur o bo një muaj, e ku morë vendimin e parë të rëndësishëm. Këthimin e 14 konsujve, pasta javën tjetër këthimin e 7 ambasadorve. Bile unë nuk i kom bo publike edhe në media, se unë i kom morë vendimet edhe për rrëth 20 njerës tjerë. Qëfarë? 20 njerës tjerë, por nuk ka nevoj me ndohë me opinionin. Pse? 20 njerës jënë të konsulatave? Konsulatave, ambasadave, krejtë. Të Kosovës diplomat edhe për rrëth 20 njerës i kom morë vendimet, javën e kaluar. Por nuk i kom bo publike. Pse? Se nuk është kjo punë për me bo publicitet për këtë punë. Bi cilat baza, mi sfar argument është këndërtu mi ikë të njës. Se ka pas ankesa, ka pas kundësuj cilë t'jene emru edhe me konkurs publik. Edhe plitit ju kini në hak shumë njerëzve. Kam pagu qerë dhe kam pagu kredita në përvend ku shërben, ju në emru me konkurs publik një pjesë të du. Jo, ka dhe indikacionet që kanë dhona dhe pare, për më bu konsuj. Kanë dhona dhe pare? Po, ato do të zbuloj ma dhona. Por. Kujt? Kujt del? Sko qare pa dalë. Sepse, mënyrën se që shëmbo ata 14 konsi që unë i këmë këthy. Aja është të mërshme. Se ministri punë të jashme ka sënë zoti Pacolli. Aja është pas një procedur krejtë sesh në mënyrë të paletshme. Sikur jemi të nëjnë që tavolin me të kapë ty dhe me të bo konsul. Si shkon kezë, vëlla? Ndë gjë. Sa i konë?
është e paligjshme. Kthehesh më njëherë në shtëpi. Me një vendim shumë të qartë në përputhje me ligjin të ministrit. Edhe për këta ambasador të cilët janë politik, për cilët ligji, mënyrë të qartë thotë, e përfundojnë mandatin, edhe nuk ka më qeveria kur gjë obligim ndaj këtyre. Ata kanë hinë mandatin e dytë. Janë të krejt me mandatet dyta. Tash unë e kom kryu edhe këtu. Tash në cilën fazë jam? Tash jam në fazën që po mirë me këta të cilët i kemi punëtor të MPJ-s. Jam të brendshëm. Cilla është gjendja? The doje teze, nuk e di sa më. Jo, tash. Cilla është përvoja e ujë për këtë ditë? Tash kur unë i them në diplomatit të Kosovës, që e ka kapërcyer mandatin e dytë. Ti ndërpret kjo. Ti ke më kthyer në MPJ. Qëndrani vjet në MPJ, jep kontributin profesional në për drejtori, ashtu shkon rotacioni në anë ministrisë punëve të jashtme. Këto nuk kam çka i ndaj me publikun, sepse këto janë puna jone për ditëshme. Këto vendime on do t'i marë në bazat për ditëshme, do t'me reorganizu më për janë krejt pej as dhe në zhë. Unë e kom shpjegu qka janë synimet e mija në Ministrinë e Punëve të Jashtme. E para është gjithë shka me sëqaru me jashtë liqëshmërin. E ku marë ato vendime. Këto këm dosh me bo publike, se këto është për mi kalëzu popullit Kosovës qëfar të merri. Me qëfar të merri, jënë marë vendimet edhe jënë udheq institucionet e Kosovës. Tash jëmë të fazën e dytë, kur jëmë të reorganizu rotacionin prej filimit, preciz me leqë, që shkërun ligje, që shë një njeri shkon diplomat, që shqelet konkursi, ku shkon kurën, e shprej interesin, ku shkon, që shkon, kur këthehet, sa rren, qka bon kur këthehet, këto janë krejtësisht të vendosura me ligjin. Tash, për këto, unë nuk ka kjo pse më bo mediatike. Kjo është puna e me përditëshme. Unë tash, për 20 njerëz ku marë vendime. Këtë javën e fundit. Javën e fundit. Amo nuk ka nevoj pse mi nda me publikon, sepse Ministria Punëve të Jashtme është shumë ndjeshme. Lokë, për fund krejt. E kemi pas jo vendimin që... Jo proceset, po. Edhe gjykata kushtetuese për vendimin që ka marë qeveria për kufizimin lëvizjes së lirë. Pas të vendimit cili kushtetuta e konsideroj që është antikushtetues i vendimit tillë, edhe pse i dha kohë deri me 13-tin ta provohet për shkak situatës që kemi, u rritën zonat që t'ju ndërprehet edhe ushtrimi i detyrës si qeverinë detyrë i kryeministrit pasi se u cilësu si shkelje kushtetuese. Si vlerëson këtë zonë? Vendimi i gjykatës kushtetuese ka qenë që do të është gabim me marrë qeveria atë vendim, ose është ministria. Është dorë ministria. Çfarë vendimi është? Lëgë, së mjetë kërës tjetë profesorit Fandjumë. Zyria kryeministri ka interpretu cili është argumenti juridik që për një vendim nuk bënd të meret nga qeveria e bënd të meret nga një nivel i cili është nën qeverim, i cila është ministria. Apo kuptën, ka qenë një farloj absurditeti. Edhe qeveria ka argumentu që ju ka referu ligjit. Nuk e kanë zirë vendimin me leqë. Me thonë, ne për qështjet të koronavirusit, një situatë të cila në Kosovë filloj nga filan data e nuk e dim sa përfundën. Ne, si pas këti ligjit Republikës Kosovës, e kufizojmë lëvizjen e qytetarëve me këto specifika prej orës 17, çka po dion. Nuk... Qeveria ju ka referu ligjit për smundjet infektive, ka thonë që si mas regullave të shëndetit publik lejohet një gjë e tillë, si pas rekomandimeve të institutit të shëndetësisë publike dhe rekomandimeve të tyre për izolim dhe reduktim të lëvizjes, në përputhje me këto rekomandime, në përputhje me ligjin për smundjet infektive, qeveria e Kosovës merë këtë vendim. Tash, qeveria do të me respektu. Ato që ka thonë gjykata kushtetuese. Amo, do të me kuptu natyren. Natyren e bileve të gjykata kushtetuese në shpjegimin e vetë, për më mundu më arsëtu, tha edhe na vetë i respektojmë. Këto vendime, dhe me të mene? Jo, të institutit, të shëndetit publik. Kur na thëtë që mos me lëviz, mu izolu, na jemi detyru mi zbatu. Mirë, po kishin mirë që qeveria e Kosovës me marë vendime në përputhje me ligjin. Me ligjin. Tash, qeveria pretendon që ka qenë përputhje me ligjin.
Po me gjithat, do të veproj me 13 prill, si mas... Po, dirë se marë masat i tjera. Vendimet e kushtetuesës të kallëzojnë, qysh me vepru? Po, Glauk, falënderit shumë për kohën, po ata shef si të pash, mas sa kohë, falënderit shumë. Po, është të knatësi me qenë këtë studio të riorganizuar. Riorganizuar, i modelura. Jo, tash pun kujtohet që do më të si... Prej vitit kalumë në këmë qenë. Jo, prej si këmë dalë me këto objektit reja. Kështu që është të knatësi. Falënderit shumë, Glauk. Patriota, kështë dhe krejtëse për këtë emisionit, ju rejnë në atë mirë zumë mirë, ju lo atakim prap nesër në ora dhe të zysë, nesër shimi me Daud Haradinaj. Dere nesër, në atë mirë.